Arben Taravari dhe zyrtarisht ta dorëzoi dorëheqjen nga funksioni si ministër i shëndetësisë, por tani për tani nuk dihet se kush do të ulet në koltukun e tij dhe nëse do të jetë dikush nga radhat e Vlenit. Nga ky koalicion pohojnë se edhe pse Taravari largohet nga pushteti, ata do të udhëheqin edhe më tej me dikasteret që kishte ASH-ja. Zëvendëskryeministri i parë Izet Mexhiti thotë se në partinë e Taravarit ka mos pajtime për vendimin e tij për largim nga qeveria, por pyetjes nëse pret që Arben Fetai të mbetet në qeveri, ai u përgjigj se nuk do të flas për emra konkret. Nuk kemi ardhur emrat konkret, po ajo që është më rëndësi, domethënë gjitha resorët që i ka pas Alianca për shqiptarët mbeten në kuadër të Vlenit. Kjo tregon domethënë që pjesa dërmuese brenda Aleancës për shqiptarët pajtohen me qëndrimin e kryetarit të partisë, ka marrë rrugë të gabuar dhe është evidente se çdo ditë ka largime, ka paraqitje të mendimeve ndryshe nga funksionarë të ndryshëm. Kjo tregon që kryetari nuk është në vim me antarësinë dhe me strukturat e partisë. I pyetur për numrin e deputetëve të Vlenit, ministri për punë dhe politikë sociale Fatmir Limani tha se Fronti Evropian nuk duhet të sillet në mënyrë komode, për shkak se, siç shtoi, mund të fitojnë 5 deputet, por të ikin më shumë. Ai lëvdroi deputetët e ASH-së së Taravarit, duke i quajtur më të mirët dhe më të përgatiturit, duke thënë se beson se do t'i thirrin arsyes, do të bashkohen dhe do të mbeten pjesë e qeverisë. Ako ti je mislila дека се комодни на тоа дека делот пратениците на Алианса, на албанците поминале кон фронтот се погрешни, бидејќи делот нив ќе остаат со владата, но да се сигурни дека и најмалку 4 од пратениците што се денес кај нивните редови ќе поминат во делот на vladinata koalicia. Por si do të veprojnë 5 deputetët e Taravarit, tani për tani mbetet e paqartë. Kryeparlamentari Afrim Gashi tha se ka informacione se Vlen do të formojë një grup të ri deputetësh, por po ashtu shtoi se për këtë kërkesë u kanë ofruar deputetëve të Taravarit të nënshkruen. Тие кои ќе се потпишат, ќе бидат дел од таа група, тие кои нема да се потпишат, тоа е нивно право. Знам дека е понудено на сите пратеници да се потпишат. Нормално ние сметаме дека тие пратеници кои ги добиле гласовите преку коалицијата Влен, треба да останат во Влен, но одлуката е нивна. Ако Алианса за албанците се одлучи да пристапи кон друг политички пакт, тоа е негово право. Dje kryeministri Mickoski nuk deshi të zbuloj nëse të gjithë funksionarët e Taravarit largohen ose dikush mund të mbetet në qeveri, e as nëse resorët që i kishte ASH-ja mbeten te Vleni. Ai tha se të gjitha zgjidhjet kadrovike do të bëhen të ditura javën e ardhshme.